Prokuroria e përgjithshme ka mbyllë që të mësojnë nga tre ekspertët shqiptarë të videoskandalit Meta Prifti, nëse materiali audiovizivë është regjistruar nga një objektor ku dëgjojnë gjatë gjithkohës tiktake. Gjatë seancës së radhës Kolegji Penal i Gjykatës së Lartë, dëgjoi palët e përfshira në proces në lidhje me pyetje që do t'i parashtronin tre ekspertëve, të cilët dy seanca më parë arritën në përfundimin se videoskandali, ku ish kryeministri Meta shfaqet në aktin e korrupsionit aktiv, nuk ishte original. 37 pyetje 10 prej të cilave u rrëzuan nga kolegji me argumentimin se ishin sugjestionuese, u kërkuan nga përfaqësuesi i akuzës Bujar Sheshi që tu përgjigjeshin ekspertët, Ardian Pollu, Artur Ramani dhe Ermal Beqiri. Ndërsa nga ana e saj dy avokatët mbrojtës së të pandehurit Meta, Petri Seriani dhe Gzim Veleshja, ju drejtuan ekspertëve me 7 pyetje. Përgjatë seancës prokurori Sheshi pretendoi se biseda audio dëgjohej qartësisht, ndërsa ekspertët patën arritur në përfundimin se ajo nuk mund të kapej nga veshi njeriu. Pyetja e parë akuzës kërkon përgjigje nëse materiali është regjistruar nga njëri çfarëdoshme. Pasi përgjatë gjithë bisedës ku Meta flet për dhënie tenderash, urdhëron Priftin që të punsoj militant të LSI-së, dëgjojnë tiktake të një ore. Seanca e ardhshme u caktua paraditja e SH-s më 14 nëntor, ku ekspertët do t'ju përgjigjen pyetjeve të palëve dhe do të tregojnë programet me të cilat kanë punuar përgjatë kësaj kohe.